Duke nisur nga java e ardhshme, 30 shkolla në të gjithë vendin do të pilotojnë programin e mësuesve në dispozicion, që do të thotë se në rast të ndonjë mungese nga ana e arsimtarëve, do të bëhet më një herë i mundur zëvendësimi i tyre me mësues të posaçëm. Nisma është ndërmarrë me qëllim rritjen e cilësisë së shërbimit ofruar në sistemin arsimor para universitar, që nxënësit mos të humbin asnjë orë nga orari mësimor dhe nga procesi mësimor në vimësi. Zyra vendore arsimore do të mërojë mësues ka detyrimin që të mërojë mësues që kanë mbetur pa ngarkesë mësimore në fillim të vitit shkollor, por në mungesë të tyre do të marrë aplikant nga portali mësues për Shqipërinë. Mësuesit në dispozicion do t'i japin dhe orë përforcuese në lëndë të caktuara për t'u ardhur në ndihmë edhe nxënësve me arritje të ulta. Do të jenë drejtuesit e shkollave që do të përcaktojnë grupet e nxënësve në nevojë për përforcim dhe do të hartojnë orarin për to për secilën javë mësimore. Qëllimi i kësaj skeme pilotimi është të përforcojnë edhe i njohurit e tyre. Ato klasa ose nxënës që cilat ka bëshllëqin, nxënësit me anë të këtyre mësuesve në dispozicion, të përforcojnë njohurit e tyre duke rritur nivelin akademik të klasës. Ky program i ri do të përfshijë 82 mësues në 30 shkolla të ndryshme, me qëllim që institucionet arsimore të zhvillojnë të gjitha orët mësimore me pranim të mësuesve, për të mos krijuar bëshllëqje tek nxënësit.